Përderisa vazhdojnë protestat dhe përderisa protestuesit janë në rrugë, zakonisht ka thirrje për urrejtje, për dhunë, qoftë në rrugë, qoftë në rrjetet sociale. Sa Ministria e Punëve të Brendshme ka marrë masa në këtë drejtim dhe sa i ka evidentuar këtë thirrje? Në këtë drejtim, njësitë organizative në kuadrë të Byrosë për Siguri Publike dhe Drejtorisë për Siguri dhe Kundër Zbulim, ata i përcillin të gjitha çështjet të cilat kanë edhe elemente të urreqjes dhe të mund të më vonë të konsumojnë figurën e veprës penale të paraparë me kodin penal. Dhe në këtë drejtim ne informojmë Prokurorinë Publike dhe presim udhëzime prej Prokurorisë Publike për të kualifikuar veprën penale dhe më pastaj Ministria e Punëve të Brendshme dhe procedon. Do dua të them që thirrjet që bëjnë organizatat e ndryshme, qoftë nëpërmjet protestave, qoftë nëpërmjet rrjeteve sociale, sektori i Drejtorisë për Siguri dhe Kundër Zbulim, po edhe në Byron për Siguri Publike, i përcjellim dhe në momentet kur ata do të shndrohen në një veprim të kundërligjshëm me pasojat e caktuara, ne edhe procedojmë. Thirrjet e tilla mund nxisin edhe reagimin e palës tjetër. A ka marrë Ministria e Brendshme masa preventive? Ne tani jemi të orientuar që të bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të Maqedonisë, që ata të jenë kushient për të kuptuar kontekstin e situatës politike dhe institucionale në fund. Unë kam apeluar dhe kam thirrur të gjithë bartësit e strukturave udhëheqëse në Ministrinë për Punë të Brendshme. Ua kam tërhequr vërejtjen se rrezik do të jetë për vendin dhe për shoqërinë në përgjithësi, efekti domino edhe i strukturave të tjera të cilat ekzistojnë në vend dhe mund të po ashtu të nxisin edhe reaksione. Përderisa protestohet në rrugë, zakonisht paralajmërohen se do të sulmohen institucionet në rast se Kuvendi vazhdon punën për zgjedhur kryetarin e ri. Sa Ministria e Brendshme është e gatshme të mbrojë institucionet shtetërore? Detyrë themelore e policisë është ruajtja e institucioneve demokratike të sistemit të shtetit, është ruajtja e jetës së njerëzve, pronës së tyre dhe ngjashëm. Në këtë drejtim, në bazë të vlerësimeve për rrezik, Ministria për Punë të Brendshme harton edhe plane për siguri adekuate dhe ne me rastin e krizës së fundit politike dhe institucionale në vend, kemi themeluar një shtab operativ, është hapur edhe një aksion operativ dhe në kuadrë të këtij shtabi dhe këtij aksioni operativ, ne kemi plane për të gjitha situatat kur këto thirrje përkatësisht të protesta do të jenë të qeta, do të jenë gjysmë të dhunshme ose do të jenë të dhunshme në drejtim të cënimit të institucioneve të sistemit. Tani për tani policia ka planin preventiv dhe sigurisht në varësi për situatave që do të krijohen dhe në bazë të vlerësimeve që do të japin shërbimet profesionale, policia dhe duhet të zbatoj ligjin.